Po Muhamet, cila është pyetja, mund më thuash? Zoti zëvendës kryeministra, do vijoni që ndronin detyra po posti juaj është besuar Ben Ahmetat nga kryeminist Rama? Rasti ai është në lafë lugësh, po edhe sikur ti bëni unë ai që egër sa mund e kritse e hajë shtu si një mëse, apo? Që s'ka shanse ti të vi Ben Ahmetat. Për do vijoni detyra. Po gatë se ti çat bëme.